Gjatë kohës që ju po flisë, më vjen mirë që ne keni dhënë mundësin për të parë dhe sportin që... Sigurisht me që nëse po flasim për më tepër për sport sonde. ...los me formacionin e tytë, sepse shikoj që ekipi jonë për mbanë më shumë topit. Dhe shpresoj shumë të pakten që kjo të ndodhi derin fund, dhe ju thashë diçka në fillim që do bënin një loj mbrojtje që në mes fushën atyre ka nisur, por tani po të rishen, këtë nuk arrit kuptoj. Unë shkoj deri ke barazimi sot i ekipit tonë. Të fituar do t'ishim gjithë me barazim sot. Kurse fitoria më duket si utopi, po do ishte nga gjërat më të mëdha, do më thënë që... Që mund të nëndoste. Që do në plonë të sonte një ndër dhe do vendoste një stadë edhe për futbolistët e tjerë, për kontarën që... Me gjitha të po ju logariste kë barazimi ju, si opcion. Kë barazimi. Të vëndo një bas publik dhea për këje? Po, unë jam natyrë optimiste, o Alba, kështu që... Do të mbetesh të fitoj?